Përshëndetje të dashur teleshikues të televizionit Reja, që takojmë sërish në edicionin informativ. Lajmet do të fillojmë me aktualitete që kanë të bëjnë në vendin ton, ku në mesirash do të veçojmë edhe informatën. Sot kishte kryeministri Zaev takim me ambasadoren e Amerikës. Gjithashtu ministri Filip që ka deklaruar se vaksina kundër COVID-19 nuk është e obligueshme. Këto dhe informatat të tjera, me njëherë në blokun e parë informativ. Qeveria mbetet fuqishëm e përkushtuar në partneritetin strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilën do të vazhdojë të kultivojë energji të re dhe vendosmëri në krijimin e një rritje ekonomike me dinamikë, zhvillim të qëndrueshëm, arsim modern, shtet efikas ligjor dhe institucione të forta për luftën kundër korrupsionit, tha kryeministri Zoran Zaev në takimin me ambasadoren amerikane Kate Mary Burns. Zaev theksoi në takimin se ky mandat fillon me një kontekst politik kryesisht të ndryshëm, shumë të mirë se sa në vitin 2017, me demokraci të ri për të rirë, me kontekst të zgjedhur me fqinjësi në vitin kur Maqedonia e Veriut u bë anëtare e NATO-s dhe pret negociata me Bashkimin Evropian, transmeton Mia. Të ballafaquar me sfida shëndetësore dhe ekonomike të COVID-19, të cilat mbeten në krye të prioriteteve, tha kryeministri Zaev në takimin me ambasadorin Burns, jemi të bindur se ballafaqimi me pandemin do të përfundojë me sukses, veçanërisht duke pasur parasysh bashkëpunimin aktual me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët e tjerë të NATO-s për mbështetje të plotë ndihmave humanitare dhe materiale gjatë krizës. Gjatë bisedës me Zaevin, ambasadorja Burns tha se ky është takimi i tyre i parë si aleatë të NATO-s dhe shtoi se vendi i saj është i gatshëm të ngritë marrëdhënie midis dy vendeve në nivele të tjera me mbështetje për investime të drejtpërdrejta nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dhe bashkëpunim në fushën e energjetikës, ekonomisë digjitale dhe sigurinë kibernetike në përputhje me standardet e sigurisë së NATO-s. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe potencon se atëherë kur vaksina për COVID-19 do të jetë e qashme për vendin ton, ajo nuk do të jetë e obligueshme, por theksoi se ai dhe familja e tij do të vaksinohen. Vaksina, tha Filipçe, zhvillohet në platformën të sigurt. Ajo tani është në fazën e tretë të analizës dhe është se jep antitrupa, por duhet të pritet që të shihet se sa do të zjas apo që të mësohet nëse do të duhet 1 apo 2 doza. Vaksina nuk është në kalendar dhe nuk do të jetë e obligueshme, të paktën jo në fillim. Do të shohim se si do të zhvillohen punët, të cilat do të jenë të rekomandimeve, tha Filipçe në intervistën për televizionin Kanal 5. Por, siç tha, është shumë e rëndësi që të shihet se mandje tani të gjithë e kuptojnë sa është e rëndësishme të ketë vaksina për ndonjë sëmundje. Për shkak të ekzistimit të vaksinës tek ne, përgjatë 6 muajve përfundoi epidemia e morbilit, ndërsa tani për Covid askush nuk ka një instrument të cilën dhe prandaj pandemia nuk mund të përfundojë shpejt. Qeveria ofron model të kombinuar për fillimin e vitit shkollor dhe gjithkund ku janë përmbushur kushtet nga protokollet të cilat tashmë janë miratuar, mësimi do të duhet të fillojë në prani fizike në shkolla, pavarësisht nga klasa dhe mosha e fëmijëve, theksoi ministri i Arsimit dhe Shkencës Milla Carovska pas 2 takimeve të ndara me përfaqësues të Unionit të Nxënësve të Shkollave të Mesme, të cilët kërkojnë mësim të kombinuar, por edhe për iniciativën e prindërve të cilët kërkojnë hapjen e shkollave. Për këtë qëllim është formuar komisioni nga qeveria i cili do të vërtetojë se a janë përmbushur kushtet në shkolla, tha Carovska në takimin e punës. Carovska informoi nga Mashi, theksoi se megjithatë, në objekte të cilat nuk kanë mundësi që të përmbushin protokollet, mësimi shkollor do të fillojë online, për çka në mënyrë të përshpejtuar punohet në përgatitjen e platformës për të vetmen kombëtare. Në këtë shkolla, mësimi me prani fizike do të vizitojnë vetëm fëmijët të klasës e parë deri në klasën e tretë, por edhe për ata është dhënë drejtë e zgjedhjes, për çka prindërit do të duhet që të deklarojnë me deklarata me shkrim. Këto ishin më të reja që kanë ndodhur në vendin tonë. Lajmet do t'i vazhdojmë me aktualitetin që kanë të bëjnë me rajonin tonë, ku në mesirash do të veçojmë informatën.
Këshilltarët e Dibrës kërkojnë masa për parandalimin e shpejtësisë të automjeteve në aksin rrugor kah drejtimi i Strugës. Gjithashtu në këto lajme do të keni mundësi të përcjellni edhe një informatë dëme më të mëdha nga COVID-19 pësoi edhe turizmi banjar në komunën e Dibrës. Dje në qendrën për kulturë u hap ekspozitë e Dibranit piktorit të Ritar Hircnoli. Këto dhe informata të tjera me një herë në vazhdim. Pandemia nga COVID-19 në komunën e Dibrës solli dëmet të mëdha në shumë subjekte ekonomike. Sërisht, dëmet më të mëdha janë në banjat e Dibrës Sapa. Në banjat e Dibrës Sapa, dëmet janë të mëdha duke filluar nga fillimi i muajit mars e deri më sot. Disa javë të fundit ka një numër të vogël të mysafirëve në lokalitetet banjare të Banjishtit dhe atë të Kosovrastit. Bordi udhëheqës i banjave të Dibrës Sapa thosë se turizmi banjar duhet të merr përkrahje më të madhe financiare nga qeveria. Mbi 270 të punësuar, ajsa janë të punësuar në banjat e Dibrës Sapa, punojnë dhe pranojnë rroga të rregullta, por si thot pronari i banjave me Gjitsapa, për pagesën e rrogave janë marrë edhe kredi. Në banjat e Dibrës Sapa shpresojnë se do të përmirësohet gjendja e situatës me COVID-19 dhe të rritet numri turistëve dhe vizitorëve, por gjithashtu janë të bindur se plani vjetor as nga sa afërmi nuk po realizohet. Këshilltarët të komunës së Dibrës në një seancën e saj posjerëve kërkuan që të kushtohet një vëmendje më të madhe sigurisë të komunikacionit në dalje të qytetit të Dibrës kaq Struga. Bëhet fjalë për disa deklarata të disa këshilltarëve se në disa pjesë të xhamia e re deri tek stadiumi i qytetit të ri, persona të ri e të papërgjegjshëm me shpejtësi të lartë me automjetet e tyre edhe atë mbi 100 km/h drejt për drejt vënë në rrezik jetën e qytetarëve. Duke pas parasysh se në këto pjesë kalohet nëpërmjet pikës së karburanteve që janë në afërsi të lagjes Venes 2, frekuentimi i udhëtarëve është i madh. Gjithashtu në këtë pjesë të qytetit një numër i madh i qytetarëve rekreohen dhe më pas rekreimin e vazhdojnë edhe kaq stadiumi i qytetit ose kaq rruga e liçenit të Dibrës. Është kërkuar nga Komisioni për Sigurinë e Komunikacion me një procedurë për të përshpejtuar që të zgjidhet ky problem dhe të ndërmarrin aktivitete për vendosjen e shenjave për zvogëlimin të shpejtësisë në këtë aks rrugor. Gjithashtu është kërkuar nga kompetentët që të ndërmarrin masa më rigoroze ndaj vozitësve të papërgjegjshëm të automobileve, për këtë pjesë të rrugës që ka një numër të madh të aksidenteve dhe në muajt e fundit me çka duhet përforcuar kontrolli i policëve, u tha në seancën e Këshillit të Dibrës. Për shkak të pandemisë dhe aktiviteteve të cilën u anuluan qysh nga muaj mars, dje pas 6 muaj në qendrën për kulturë në Dibër u hap ekspozita e parë. Bëhet fjalë për ekspozitën të piktorit të ri Dibran Hircnoli. Snoli është piktori i ri i cili me sukses paraqitet në sferën e artit figurativ. Ai ka vetëm 24 vjet dhe kjo është ekspozita e parë personale të cilën Snoli e prezantoi me piktura të elementeve shtëpiake tradicionale të Dibrës, por edhe me portrete. Hapjen të ekspozitës e bëri drejtori i Qendrës për Kulturë Zinçe Mimidinoski. Ai theksoi se Qendra për Kulturë një vëmendje të veçantë ju kushton piktorëve të ri Dibran. Dibra ka patur gjithmonë piktor të niveleve të larta dhe aktualisht të vinë në shprehje edhe piktorë të rinj. Kam nderin sot të prezantoj para jush ekspozitën e Hircnolit, e cila realizohet në kuadër të programit për punë të Qendrës për Kulturë Dibër për 2020. Kënaqësia më e madhe është që sot prezantojmë një piktor tepër i ri Dibran. Gjithashtu falenderojmë edhe piktorëve akademik zotni Adem Sulejmanovski dhe Dritan Bockut në ato që na ndihmuan, si dhe punëtorët të Qendrës të Kulturës, cilat e ndihmuan të realizojmë këtë ekspozitë. Sipas tij bëhet fjalë për projekte që kanë përkrahje të Ministrisë për Kulturë të Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe paraqet një kolazh të bukur në sferën e pikturës. Ne si qendër gjithmonë do të përkrahim piktorë të ri. Piktori i ri Dibran thotë Dritan Bocku gjatë hapjes, theksoi se Hircnoli ka qenë edhe nxënës i tij dhe që atëherë është dalluar me talentin për pikturë. Vizatimet i ka shumë të bukura sa po i vizitova tani, dhe sidomos këta portretet të cilat janë bardhëzi,
janë të nivelit lartë. Besoj për moshën që ka Tahiri. Në të ardhmen dëshiroj sukses të më të tjeshme dhe ekspozita sa më shumë. Jo vetëm në Diver, por edhe në për qytetet të tjera. Për shkak se ai duhet me ekspozitat në për vende të tjera na krenon edhe ne si Diver, si Dibran. Ju tha se ka qenë nxënësi juaj, që në atë kohë ka pas këtë talent, e keni vërejtur se ka pas një talent? Po, Tahiri prej kur ishte nxënës, kishte talent edhe prej atëre se pas që ka vendosmëri që të vazhdon me vizatime dhe me pikturë. Veprat të Tahirit tha se meritojnë vëmendje, piktori Adim Sulejmanoski, gjithashtu foli edhe Albulena Rexha Kapa dhe tha fjalë dhe vlerësime pozitive. Si artist, do të thonë e kësaj lamie, vlerësoj shumë veprat e Tahirit, mendoj që ka një potencial shumë ekspresiv, si në trajtimin e natyrës së vdekur, portretit, po ashtu pash që kishte edhe figuracion. Më pëlqeu shumë temperamenti i tij në trajtimin e vijës, i cili ishte pak a shumë më ekspresiv, po ashtu pash edhe në trajtimin e ngjyrës ishte shumë i mirë, domethënë, dhe e vlerësoj jashtëmosë. Domethënë është një artist në nivel. Domethënë Dibrës ju shtua edhe një artist tjetër. Po, edhe urojt kemi domethënë edhe ekspozita tjera, sa më shumë ekspozita, sa më shumë aktivitete, sidomos në këtë rast domethënë që kemi këtë situatë, domethënë njerëzit shohin pak më shumë edhe të mirëpresin evente të tilla. Me të vërtet kënaqësi e madhe është sot që gjendem në këtë ekspozitur. Veçanërisht mund të them se piktori Dibra fitoi edhe një piktor tjetër, me që ka piktor të mëdhenj e me emën, më po rastësisht paraqitet edhe një prej komunitetit rom nga Tahir Snori, i cili me të vërtet nuk ishte deri tash i dukshëm. Mirë po me këto fotografie që i shohim, me këtë punë që ka bë, ky është i atashëm, edhe modet në Republikë të merr pjesë. Veçanërisht kisha dashur që strukturat të pushtetit lokal të mundin të ndihmojnë veçanërisht neve të afrohemi te ai edhe të mundim ta çojmë në akademi apo në universitete, fakultete më të mëdha. Mundemi në qoftë se paraqesin edhe ata dëshire, veçanërisht prindërit edhe gjali Tahiri, me që kemi la disa bisedime të bëjmë bashkë e të shohim ato tje se çka të bëjmë. Autori i ekspozitës Tahir Snoli thotë se ky është vetëm një fillim i tij në karrierën artistike. Ai shtoi se në kohën që vijon do t'i përkushtohet më shumë artit dhe veprat e tij dhe siç thotë do të vazhdoj të dominoj pamja edhe nga vendlindja e tij Dibra dhe tradita kulturore të rrethit të Dibrës. Ekspozicja e cila u hap në Qendrën për Kulturë duke respektuar masat për mbrojtje shëndetësore do të jetë e hapur gjatë 3 ditëve. Pushteti vendor muajin e fundit ka angazhuar ekipin e punëtorëve që të realizojnë pastrimin të disa pjesëve të rrugëve por edhe trotuarëve. Ky ekip, i cili është në marrëdhënie pune në pushtetin vendor me mekanizëm adekuat, realizon pastrimin e trotuarëve dhe rrugëve të bulevardit Iliria si dhe të gjithë trotuarëve të rrugës kryesore të qytetit. Aktiviteti është vlerësuar si shumë i mirë nga ana e qytetarëve. Gjithashtu kur jemi në mbrojtjen e ambientit jetësor, ky ekip gjithashtu ndihmon edhe me pastrimin e deponive të egra që bëhen në parkun e qytetit dhe disa pjesë të qytetit. Shikues të respektuar, ky ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen. Ju uroj shikim të këndshëm me programet tona televizive. Bashk, mirupafshi.